për shkak të vendimit të presidentit Ivanov në Shkup dhe qytete të tjera nisën të mblidhen qytetarët për të protestuar. Do të lidhemi tani me kolegën ton Arbana Qerimi, e cila është para prokurisë publike speciale në Shkup, vendi prej nga zakonisht edhe nisin protestat. Por sonde duket se është ndryshe apo jo, Arbana? Këtu para prokurorisë speciale, ku nga pamjet mund të shihet se numri i qytetarëve dhe protestuesve është paksa më i ulët që ka qenë ditëve të kaluara, dhe kjo është për shkak të bashkëve. Nga lëvizja jo formale protestoj informojnë se protestat të mëdha këtyre 4 ditëve nuk do të organizohet për shkak të festës të bashkëve, por nga kjo lëvizje u bojnë zrije qytetarëve të Shkupit të dalin edhe këtyre ditëve në protesta. Gjithashtu mund të shihet se nuk ka forcat të mëdha policore, por rafërsisht nuk dihet edhe ruta se ku do të lëvizin protestues, dhe nuk dihet se cilat institucione do të ngjyrosen sot me ngjyrë. Gjithashtu duam të informojmë se në emisionin 10 minuta pas lajmeve do jetë i ftuar aktivisti i të smajtës, zoti Dejan Lutovski, i cili ka qenë këtyre ditëve i ftuar nga ana e policisë në bisedë informative. Gjithashtu dua të theksoj se atyre aktivistëve të cilëve u është ftuar masa e arrestit 8 ditë, u është shtuar plus në 30 ditë. Këto janë informacionet e fundit nga këtu nga Prokuroria Speciale. Mirë, faleminderit Arbana. Pam për atmosferën para prokurorisë speciale, ku disa qytetarë janë mbledhur me vetë iniciativë kundër vendimit të presidentit Ivanov.